Μου είχαν πάντα φάτε και την νιώφτα νιέζει. Νιέψε. Και τα κόρυπο. Εδώ το Αμερικάνο. Τα Αμερικάνο και τα κόρυπο. Έκαμε τα κόρυπο πριν, όμω σε διαφάρεση που είστε. Που έκαμε τα κόρυπο. Εσύ παρέχει το εκτό. Που έκαμε τα κόρυπο. Στη νομομένη και έκαμε τα κόρυπο. Πρέπει να κάνουμε τα κόρυπο το τροπαγιάνι, να γκρον νέζα, τα ενήφια. Δε. Κου πρεζαντόει να τεράν σινή που νόη φοβία. Ai prezantoi sigur punon në Po po prezantoi punon te ai në FBI. Ky ka bashkëpunuar për disa çështje në FBI, por nuk ka qenë në FBI ndonjëherë. Ai ishte jurist, avokat, notar. Ai ka mbaruar shkollën e sigurimit të shtetit ose për zbulim në Shqipëri, mos gaboj. Dikur në fundin e viteve 80, babai i tij ka qenë kryetari i komitetit ekzekutiv të Tropojës. Mos gaboj Bajram Neza. Në fillimin pra kur është ndryruar demokracia, ai ka nga që kishte njohë edhe drejtuesit në atë kohë Berisha dhe Azem Hajdari ishin të Partisë Demokratike. Dhe ai ka qenë afër tyre, madje ka afruar mbështetje, madje kujtoi që armën e punës që kishte ai si punonjës i shërbimit sekret në atë kohë, ja ka dhënë Azem Hajdarit. Dhe për këtë ai është pallur në kërkim dhe ka ndaj dhe prandaj ka ikur në Amerikë. Dhe sa ka ardhur Berisha në pushtet, domethënë ai ka ikur në Shqipëri. Mund të ka bashkëpunuar me Azemin dhe për këtë është përgjigjur nga Berisha. Mund brapa i është hapur çështje penale për armën, se e kishin dhe Azemit kur është përplasur Berisha me Azemin. Ne do të merrem këtë histori ndje, po e kishë shkruar si me humor. Jo, nuk është me humor, është vërtet kjo gjë. Dhe ai është sepse ma ka treguar vet. Dhe më brapa kur Berisha ka qenë në konflikt me Azem Hajdarin, ne ka përmendur këtë punën e kësaj pistoletës famshme, që ishte pistoleta e vërtet, ka qenë pistoleta e shërbimit. Për shërbim, po ishte pistoleta e Agronit, ishte pistoleta e Azemit. Po në atë kohë s'kishte leje për armë, Azemi ishte i kërcënuar e rrezikuar dhe ai i ofroi pistoletën. Është një personazh shumë interesant. Aty prezantohet dhe në dokumentat gjyqësore që janë atje si isha agent i shërbimit, në fakt ka qenë vërtet pjesëtar i shërbimit sekret shqiptar, është larguar nga Shqipëria. Ka bashkëpunuar me Sadiun, disa çështje. Ai prezantohej si i FBI-s, po se unë bëra kurioz dhe pyeta ç'është ky. Dhe më prezantuan, më thanë atyre që jo, nuk është pjesë e stafit të FBI-s. Ndërkohë këtë personin mbaj mend që e kam takuar, por nuk më prezantuan kush, më thanë që është një i mafi i FBI-s, nuk i kushtova rëndësi sepse unë nuk kisha për atë punë aty, isha për takuar zotërin fjalë. E kam takuar disa herë, me sa di unë ai ka takuar gjithë në Shqipëri. Të gjithë të njohë, po kam patur interes sepse ishte një njerëz që kishte njohje në këto nivele të dhe thash, të sjellësh shefin e një sektori shumë të rëndësishëm të FBI-s. Me ç'a funksioni takonte të gjithë ai? Më thënë i dërguari FBI-s me ç'a? Po, ti e di që ne ose politikanët tanë në Shqipëri kanë një lloj debulese kur u thuaj që kam njohje. Jo, unë kuptoj mëngjesin e lutjeve të mediut, po këtë drekën e lutjeve të FBI-s nuk e kuptoj. Ai s'ka bërë një, nuk ka ngrënë një drekë më. Ti je sigurt që ai ka ngrënë shumë dreka dhe darka, madje ky Agroneza në fakt. Është vllaja Gimnezës. Enti. Ish kolegu ton, ka ndruar jetë. Dhe kjo ishte një motiv më shumë që unë cet kisha akses dhe njëmë të. Dhe duke qenë, dhe brendaj kam patur, sigurisht isha kurios për çështjet që ai ndiqte dhe ai në Shqipëri, por çudi ka qenë gjithmonë mbas ngjarjeve të rëndësishme politike. Ai ndodhej këtu. Dhe ndodhej këtu sepse e thërrisin që të ishte këtu. A për ndim, a për të dhënë një mendje, a për të thënë si bëhet kjo gjë. Kush e thërriste? Personazhe të rëndësishëm politik që kishin nevojë për një ndim të tillë. Duke qenë sigurisht akses. Personazhe të rëndësishëm politik këtu Berisha dhe Rama janë? Sigurisht më Ramën ka takuar. Ramën, gjithmonë Ramën. Gjithmonë. Në këtë rast jo më kanë takuar se ka nuk ka ardhur vetëm gjatë kohës Ramës, se kanë ardhur më përpara ata. A vinte edhe në kohën e Berishës? Po kanë ardhur më përpara. Ore nga një. Po pse bën sikur të njeh, po trajton si Bajanaku. Nga një Damir Fazliç. Ai personi tjetër që të kanë takuar bosi këta është Damir Fazliç. Kur ka ardhur Damir Fazliç? Që nga 2005-a, Damir Fazliç ishte në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Pra një i shtetas i huaj që merrte pjesë që ne si dini me statusin që ai gëzonte në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, ku raportonin shefi shërbimit, shefi shtabit ushtrisë, ministri i brendshëm, i ministri i mbrojtjes, se vonë ti kishe edhe ai ishte aty. Pra, ajo që më bëri më çudi është fakti, shiko. Gjë që do të them. Berisha i njeh shumë mirë dhe Dorian Duçkën, se ka patur zëns ministër energjetike. Dhe zëmës ministrë energjitikës nuk njëri do ku do, e ka patur negociatorin kryesor për negociatat e projektit TAP. Dhe Berisha ka shkuar vetë në Azerbajxhan.
E kuptova. Dhe Berisha njeh shumë mirë kush është Dorian Duçka. Unë gjatë ai ishte konservator po. Gjatë dy viteve të fundit e kam parë, ai ka qenë mik i Damir Fasic, ka pasur njohje me Damir Fasic, pra Dorian Duçka. Muam ka bërë përshtypje që Berisha disa herë gjatë vitit të fundit e përmendte Dorian Duçka, do shikoj që mediat nuk reagonin, jam nis dy tërë herë të shkruaj, ore kush është ky famozi se kështu i qonte Berisha, famozi Dorian Duçka. Dorian Duçka doli edhe tek ajo foto e atij personi, atij biznesmenit na Belçi që erdhi nga Meksika këtu, luftar hyjsa. Po ma mend me atë deputetin gjerman që kishte shkuar te Rama. Dorian Duçka ka realizuar atë. Sigurisht që Dorian Duçka, sipas meje, është një personazh që mbaron këto punët, këto lidhjet e takimeve të rëndësishme që ka bërë kryeministri Jeckove të fundit. Dhe unë di që ai ka bërë disa punë të rëndësishme, kontakte të rëndësishme, përfshirë dhe këto historinë e Covidit, e vaksinave, vizitat që bëri Rama në Amerikë, në Emiratet e Bashkuara, në Arabinë Saudite. Pra pjesë e njerëzve që lobojnë, që bëjnë takime. Ky është një njerëz që është futur në këtë vallë dhe është në këtë pozicion, ka qenë pjesë e stafit kryeministit Rama, okay. Është kushëri i parë i Ilir Metës, është djali i hallës së Ilir Metës. Prandaj Ilir Meta njeh mirë. Ka lidhje edhe me Metën ndërkohë apo thjesht domethënë ky është bërë zëvendës ministër në kohën që Ilir Meta bëri aleancë me Berishën. Me pak fjalë, atë e njohin të gjithë. Di që Meta edhe Meta mbrapa. Tani ju intereson që thonë që e njeh Meta. Edhe Meta e ka. Nëse ai nuk është në kërkim, besoj. E ka sulmuar në dy raste mbrapa. Në pas. E ka sulmuar sepse për punën që ai ka kryer në ndihmë të Ramës, për këtë gjë ka sulmuar edhe Meta, por Dorian Duçkën e njohin të tre. Atë agron Nezën e njohin të tre. Ka një histori shumë interesante. Në kohën e në fundin e viteve 80, vllai i Sali Berishës, i ndjeri Selim Berisha, që nuk jeton më, ka qenë njëri shumë i nderuar në Tropoj, ka qenë në profesion mësues. Në një moment ai ka thyer portretin e Enver Hoxhës. Dhe kjo bëri shumë buj dhe nga Tirana me urdhër të ministrit të shefit të shërbimit sekret asaj kohe, duke ka qenë zësynist i brendshëm, është çuar një grup special për ta hetuar këtë çështje. Dhe ai do kishte përfunduar në kokrët e burgut. Ëh, se nuk kishte bërë gjë të vogël. Plus ishte intelektual, ishte i njohur dhe shkoan me mendjen për të bërë gropën. Dhe njeriu që ka shpëtuar, pra nga burgu, dhe në kohën e mamon diçka të bën kur ta arrestonin njërin, gjithë ta tjerët, edhe Berisha do ishte më pastaj mjek në blok ku ishte. Sepse penalizoi gjithë familje, gjithë rrethi familjar. Dhe njeriu që ka shpëtuar nga arrestimi ka qenë babaja Grondezës. Prandaj Sali Berisha e njeh shumë mirë, jo vetëm Agronin, jo vetëm Agimin, që e njeh shumë mirë. Agimi ka qenë dhe zëvendës i prokurorit përgjithshëm, ka qenë dhe në presidencë, pedagog i fakultetit të gazetarisë. Pra, të tre, dhe Berisha, dhe Rama, dhe Meta, i njohin shumë mirë të tre personazhet e kësaj historie.